Të nderuar shikues, sërish në këtë hapësirë të intervistës do të ndalemi tek zhvillimet politike kryesisht në miratimin e ndryshimeve të kodit të ri zgjedhor, i cili do të futet në fuqi në zgjedhjet e 25 prillit. Do të jemi në komunikim të drejtë për drejtë me Skype me zotin Kastrioti Islami. Mirëmbrëma zoti Islami, faleminderit që jemi së bashku. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Zoti Islami, ne shpesh në fakt kemi shtruar këtë diskutim sa i përket gjitha procedurave, hallkave që janë ndjekur deri në momentin e finalizimit të kodit të ri zgjedhor. Së pari, do doja një opinion të asaj çfarë na u paraqit ditën e djeshme, një anshmërisht për fat keq. Unë do të përmbledhja, ka shumë gjëra për thënë, po do të përmbledhja në 3 piketa kryesore. Një reformë shumë e rëndësishme, por e kryer në mënyrë të një anshme pa opozitën, si në asnjë vend tjetër të botës demokratike dhe si asnjëherë tjetër më parë në Shqipëri. E dyta, është një reformë që fatkeqësisht, dhe këtë duhet ta dëgjojnë me vëmendje dhe ta ngulin mirë shqiptarët, dëmton procesin e integrimit të Shqipërisë në BE. E mëtej vështirëson lëvizjen e tyre të lirë në Europë. Dhe e treta, nëse merremi me përmbajtjen më konkrete të reformës, gjithë harakiri që është bërë me sharlatanët e vegjël, me mashtruesin e Madh Rama, me marrëveshjen e 5 qershorit apo të janarit në rezidencën amerikane e kështu me radhë, gjithë synimi është të prishen koalicionet e përbëra, për të krijuar vështirësi opozitës për të bashkuar ashtu siç e ka bashkuar votën e tij dhe presin qytetarë, Rama pra munduar të prishi këto koalicione të përbëra. Pra këto janë 3 piketat kryesore. Mundet ta detajojmë dhe themi edhe gjëra tjera, ka pafundësisht gjëra tjera. Për shembull, një gjë tjetër që mund thoja dhe që e kam thënë në një shkrim të sotëm është që me mashtrime ai ka lënë në balë edhe të gjithë përfaqësuesit e partive të reja që prisnin një sistem që t'i jepte mundësi të bëheshin fillimisht pjesë e parlamentit në mënyrë modeste, sepse duhet kemi parasysh që partitë e reja nuk e kanë të lehtë në një mjedis si mjedisi shqiptar të bëhen pjesë e parlamentit në mënyrë solide, por në mënyrë modeste, por edhe këtë mundësi Rama ja ka hequr. Pra, të gjitha ndryshimet që janë bërë të fundit në mënyrë të njashme nga Rama, përveç atyre që thash pak më sipër, shkatërrojnë pritshmërinë dhe shkatërrojnë mundësinë e partive të reja për të ardhur në parlament dhe për të goditur establishmentin e partive të vjetra dhe tradicionale. Dhe kjo, zoti Islami, pse? Ndoshta për të forcuar më shumë tabanin e 2 partive të mëdha, Partia Demokratike dhe Partia Socialiste? Jo, thash vetëm këtë të fundit, kjo është njëra nga gjërat, por gjëja kryesore është prishja e koalicionit. Pra, thelbi është prishja e koalicionit dhe kjo bëhet kundër opozitës. Pra nuk bëhet kundër Partisë Demokratike, por bëhet kundër të gjithë opozitës. Rama mendon që me ndryshimin që ka bërë, pra gjithë strumbullari i ndryshimeve, pavarësisht lodrave, ishin ca sharlatan të vegjël në parlament që bënin, sigurisht bërtisin me të madhe, duam lista të hapura, duam këtë, duam atë, dhe në fund fare bënte një pjesë e tyre edhe sikur votuan kundra, në fakt nuk duhej vota atyre, se deri 84 ka nevojë, ata u bën 94, pastaj nga 94 atëherë i than Ramës, të lutemi shumë, mos ta bëj shumë pis, na jep atë pjesë që na ke premtuar, po ne po votojmë kundër, që gjoja të krijojmë idenë që ne votuam kundër. Po këtë nuk e ha njeri, asnjë nga shqiptarët e ndershëm dhe që kanë ndjek me vëmendje nuk e ha këtë gjë. Kjo është një lojë e Ramës, që i bëri këta opozitën sa të rëndësishëm, madje i bëri aq të rëndësishëm sa i futi dhe në rezidencën ambasadores amerikane, firmosën dhe marrëveshjen e 5 qershorit dhe pastaj dolën gjoja dhe kundër dhe thanë ne nuk do ta lejmë këtë vend pa lista të hapura dhe në fakt votuan sot ose bën sikur votuan, bën sikur nuk votuan dhe u fshehen duke votuar gjoja kundra për listat e mbyllura të Edi Ramës. Pra, edhe një herë tjetër, gjithë qëllimi i Edi Ramës ishte në gjithë të teatr që bëri të hiqte koalicionin e përbërë, sepse koalicioni i përbërë e bashkon dhe e konsolidon opozitën në një grupim të vetëm. Tani, opozita do të ulet, do të mendoj, do të bëj sondazhet dhe besoj do gjej mënyrën se si prap të maksimalizoj edhe votën
e qytetarëve, Po. por edhe përkthimin e votave në mandate, sepse do të kemi parasysh e rëndësishme në fundit nuk janë thjesht vetëm votat, po janë numri i mandateve në parlament. Janë ato që përcaktojnë se cila është maggjoranca, kush e ka qeverinë dhe kush do të qeverisi. Rama, domethënë, e ka bërë pikërisht prishjen e koalicioneve për dy arsye. Një, për t'i futur në dilemë partitë të jenë bashkë apo jo, dhe kjo ka të bëjë në aspektin elektoral, pra grumbullimin e votave, dhe e dyta, vetë sistemi është i tillë që kur je i bashkuar favorizon një grupim në krahasim me kur nuk je i bashkuar për përkthimin e votave në mandate. Ka dy skenare, zoti Islami, nuk e di nëse ju keni qenë pjesë e takimit me aleatët ditën e sotme me zotin Basha, një listë pare me politikë aktive, do më thënë, sepse i takon pikërisht zotit Basha dhe kryetarëve të partive aleate të diskutojnë të gjitha opsionet e mundshme për të maksimalizuar votën një dhe dyta mandatet dy në parlament. Unë besoj që ata do të bëjnë dhe sondazhe, të cilet caktojnë votën dhe pastaj mbi bazë të sondazheve do bëjnë dhe llogaritje dhe mbi bazën e tyre do arrijnë konkluzionin se cili do të jetë formati për të ballafaquar Ramën me gjithë poshtërsitë, hilet, maskarallëqet që bëri edhe të fundit. Por unë besoj se kjo, pavarësisht se Rama është munduar të luajë një lojë të tillë dhe po tenton edhe në parlament me cinizmin e tij të ruajë qetësinë, kjo tregon frikën e tij të tmerrshme, frikën e tij të madhe, pasigurinë e tij të madhe, por qytetarët e kuptojnë shumë mirë dhe kjo ka bërë që të nxiten akoma më shumë për të grumbulluar akoma dhe më shumë, për të bashkuar akoma më shumë për të shporur këtë lloj sekti nga qeverisja që arrin të bëjë gjëra që nuk janë bërë ndonjëherë në Shqipëri. Nuk ka ndodhur asnjë reformë zgjedhore të bëhet e njëanshme në Shqipëri, përsëris. E para. E dyta, nuk ka ndodhur në asnjë vend demokratik të botës demokratike që reforma zgjedhore pa rregullat e lojës të konkurimit, kush do të jetë ai që do qeverisi vendin në 4 vite e ardhshme, të bëhen në mënyrë të njëanshme nga njëra parti. Bile kanë dhe arrogancën të thonë që do bëjmë një reformë që na intereson vetëm ne. Nuk ka ndodhur asnjëherë. Unë kam qenë për 25 vjet antar i komisionit të reformës zgjedhore dhe asnjëherë asnjë lloj partie, qoftë Partia Demokratike që ka pas nga 92 deri në 97 mbi 84 vota në parlament, qoftë Partia Socialiste që nga 97 deri në 2005 ka pas prap mbi 84 vota në parlament, asnjëherë nuk e ka keq përdorur këtë maggjorancë të cilësuar, por ka kaluar nëpërmjet një konsens, një komisioni të reformës të konsensus substancial. Konsensus substancial do të thotë vetëm vendos komisioni me të drejtë veto të partive kryesore, dhe atë që vendos komisioni miraton parlamenti dhe nuk është se përdoret shumica e parlamentit për të bërë miratimin apo për të bërë hilet që bëri Rama këtë radhë duke nxjerrë një opozitë të pasat që është kulmi i shkatërimit të demokracisë dhe të pluralizmit në Shqipëri. Ndërtimi i opozitës pasat tregon se Rama i ka ngelur dhe 2-3 gjëra pa kapur. I ka kapur të gjithë institucionet, nuk ka kapur dot ende presidentin e Republikës dhe kërkon të kapi dhe gjithë opozitën, ka kapur një pjesë të saj të cilën e ktheu në fasad në parlament, e përdori duke turburuar madje edhe ambasadoren amerikane e cila në rezidencën e saj organizoi të gjithë marrëveshjen e 5 qershorit, madje ambasadorët amerikanë dhe ambasadorët e tjerë. Ata thonë që nuk është cënuar marrëveshja e 5 qershorit, megjithatë prisnin konsensus dhe dakordsi. Pra, edhe një herë tjetër, po i them të gjitha këto thjesht si fakte, sepse unë vetë nuk duhet të merrem me asnjë ambasador dhe shqiptarët nuk duhet të merren më me asnjë ambasador as me një ndërkombëtar, sepse gjithçka është betejë shqiptare dhe duhet të niset dhe të bitiset si betejë shqiptare. Faktet e fundit po tregojnë që akoma më shumë kjo që po them duhet të ndiqet me vëmendje, me qetësi dhe me logjik të ftohtë nga të gjithë shqiptarët. Shikoni çfarë ka ndodhur në Bielorusi. Nuk ka shkuar misioni i vëzhgimit të OSBE-s dhe Bielorusia është në një situatë të turbullt, pikërisht sepse nuk ka një raport që të thotë se si janë bërë zgjedhjet atje. Sot ka pasur protesta të cilët kanë pushtuar parlamentin në Kirgjistan. Kirgjistan, po. Dhe ka një raport të OSBE-s, ka dhe një raport të ambasadës amerikane atje ku ambasador është Donald Lu, ku thuhet që zgjedhjet ishin brenda standardeve, ka pas disa blerje votash atje këthe me radhë, por nuk tregon se
cila është e vërteta. Dhe ndërkohë që njerëzit janë në protestë dhe kanë pushtuar parlamentin. Pra, me sa duket në këtë botë që kanë shqetësimet, hallet dhe problemet e tyre, me sa duket dhe këtë gjë ka thënë shumë qartë dhe në momentin e inaugurimit të tij presidenti Trump, nuk do të ketë më import të eksport të demokracisë në vendet e tjera. Kush do të bëhet vend demokratik, le të bëhet vend demokratik. Pra shqiptarët duhet ta kuptojmë qartë. Nuk ka më atë vëmendje që ka pasur më parë, sepse problemet, hallet, shqetësimet që ka komuniteti ndërkombëtar, qoftë ai demokratik, janë aq të mëdha sa që çdo vend duhet, si thua, po e themi në fjalën popullore, ta nxjerrë gomarin nga balta. Zoti Islam, po. Ambasadorët dhe me deklaratat e tyre. Më fal që e përmenda vetëm si një fakt për thënë që gjithë kjo ka kaluar përmes një procesi i cili ka qenë tradicional në Shqipëri, por me sa duket dështoi sepse Rama në mënyrë të njëanshme bëri ato veprimet e tij antidemokratike, jam i sigurt dhe për këtë nuk ka nevojë të dëgjoj absolutisht asnjë shqiptar as ndërkombëtar tjetër, jam i bindur se kam eksperiencën time 30 vjeçare. Ky është një veprim i njëanshëm, antidemokratik, antipopullor, për fatin e mirë është dhe antipopullor, sepse shqiptarët janë revoltuar akoma më shumë nga kjo që ka bërë Rama dhe do të reagojnë akoma më fuqimisht ndaj edhe ndaj këtij momenti talli dhe blofi që ka luajtur Rama me të gjithë shqiptarët dhe në veçanti edhe me partitë e reja të cilat prisnin një moment nëpërmjet listave të hapura të gjenin një hapësirë për të futur në mënyrë modeste në parlament, për dhënë kontributin e tyre dhe ndoshta për të zhvilluar më tej në mënyrë të arsyeshme dhe për të bërë parti të rëndësishme në politikën shqiptare. Dakor. Tani më jemi përpara faktit të kryer të miratimit të ndryshimeve kushtetuese në mënyrë të njëanshme të kodit të ri zgjedhor. Tashmë ky është fakti kryer dhe gjasat dhe mundësitë për ta zhbërë janë shumë të pakta, pothuajse të pamundura. Ama tani në këto është bërë opozita me 25 prill. Edhe në qoftë se Rama nuk tërhiqet, që duket se nuk ka ndërmend të tërhiqet, pavarësisht se pra, ajo na intereson vazhdimësia, se si do të jetë sjellja dhe qasja e opozitës. Opozita e ka ndarë mendjen që në 25 prill Ramën me gjithë lecka, me gjithë mashtrime, me gjithë marifete, qoftë dhe këto të fundit do ta shpori nga pushteti dhe pastaj do të filloj faza e re e qeverisjes së vendit, e cila po të më pyesin mua do të thoja duhet filloj nga ndëshkimi i të gjithë atyre që kanë bërë prapësi dhe të gjitha këto veprime korruptive dhe duhet gjithë ajo pasuri e palishme duhet të sekuestrohet. Duhet filloj dhe duhet vazhdoj, duhet jetë një nga komponentet e qeverisë së ardhshme. Unë e di që kjo ndoshta është një mesazh shumë i fortë dhe opozita nuk është se është kundër, por kërkon të jetë më e kujdesshme në mënyrë që Rama mos ngurtësohet dhe mendojnë se po ngurtësohet. Jo, Rama është i frikësuar. Ka frikë më shumë ai që vjedh se sa ai që i thotë që ai që ka vjedh do të ndëshkohet. Megjithatë, kjo është çështje e opozitës për ta përcaktuar më mirë këtë qasje. Dhe në 25 prill, çdo gabim që ka bërë Rama deri më sot, edhe ky i fundit që u bë para 2 ditësh në parlament, po edhe gabimet, se do bëj edhe gabime të tjera rrugës pafundësisht, sepse ai mendon që rruga për të qëndruar në pushtet është nëpërmjet marifeteve dhe hileve dhe veprimeve të nxarë. Mirpo, të gjitha këto nuk janë demokratike dhe të gjitha këto vetëm rrisin qëndrimin antipopullor, rrisin revoltën antipopullore, rrisin agresivitetin e qytetarëve për të vepruar më me intensitet. Kështu që unë jam i sigurt që Rama po e organizon fundin e tij me marrëzi dhe prapësitë e tij të pafundme dhe këto do të vazhdojnë deri minutën e fundit derisa të dorëzohet i turpëruar, sepse ka dhe një mënyrë për të shkuar për të bërë një konkurim të ndershëm, për të marrë aq sa meriton dhe për të vazhduar lojën politike siç ka ndodhur edhe në gjithë rastet e tjera me të mirat dhe të këqijat, me defektet dhe avantazhet dhe dizavantazhet, kurse Rama kërkon të luajë lojën ekstreme, tinzare, hileqare, me veprime, do thoja unë, po përdor një fjalë të poshtra, të cilat nuk janë dinjitoze për një politik të një vendi demokratik.
Dhe për ta përmbyllur shumë shkurt, zoti Islami, të gjitha këto komponent që ka përdorur Rama në këtë situatë deri në pikën ku jemi, tek listat 100% të hapura në thonjza, e citoj sepse ka dilema edhe nëse do të jenë vërtet ashtu apo jo, a do të ketë demokraci brenda këtyre listave, qoftë opozita, qoftë mazhoranca që është tani apo të gjitha partitë e tjera, do të ketë përplasje apo demokraci mes kandiduesve? Pra edhe njerë, partitë e opozitës e deklaruan haptas dhe e fituan moralisht të betejë dhe i dhanë një mesazh qytetarëve edhe përfaqësuesve të partive të reja, qoftë atyre që kritikonin opozitën, e thanë ne jemi për lista 100% hapura. Rama futi një element të ri, e cila nuk është thelbësore, se thelbësore është prishja e koalicioneve të përbëra, futi një element të ri që mashtroi, tha, unë do i hap listat, ndërkohë që në fakt listat janë të ngrira, ka bërë një ngrirje të listave, të cilën është e pamundur ta çmontojnë brenda për brenda partisë. Çfarë do të thotë? Nuk e di a ka kohë për t'ju shpjeguar. Marrim një qark. Pra marrim një qark si Lezhë, i cili ka 7 deputet dhe supozojmë se një parti do fitoj 3. I duhen 30.000 vota. Në qoftë se merr 30.000 vota dhe kanë të rënditur të 7 deputetët, 30.000 vota pjesëtim për 3 mandate i bie 10.000. I katërti duhet marrë 10.001 vota që të kaloj një nga 3 parët. Mirë po 3 të parët, të cilët janë të dashuruarit e kryetarit në përgjithësi, sepse ky është problemi i madh. Problemi i madh që kanë partitë politike është mungesa e funksionimit të demokracisë brendshme. Pra, Edi Rama tha vetë, unë e kam firmën, unë do t'i caktoj rënditjen në Lezhë dhe do t'i caktoj i pari, i dyti, i treti. Dhe i pari, i dyti, i treti, të cilët kanë dhe mbështetjen e Edi Ramës, kanë dhe firmën e Edi Ramës, do bëjnë një fushat që mos votoni për emrat tanë dhe asnjë emër tjetër, votoni për partinë. Në momentin që votohet për partinë, kandidatët nuk marrin vota dhe është shumë vështirë që një kandidat të marrë 10.000 vota dhe t'ia kalojë këtyre. Kështu që praktikisht ajo është një listë e ngrirë, pra është një mashtrim që lista është e hapur, por në fakt lista është e ngrirë dhe është e pamundur të çmontohet qoftë dhe njëri nga deputetët e kësaj liste për t'u vendosur. Dhe akoma më rënd kjo është për partitë e reja. Partitë e reja të cilët fillimisht do jenë parti të vogla dhe do të kenë të paktën një mundësi, një deputet për të fituar në secilin qark, po të arrinin të fitoni një deputet në çdo qark do ishte sukses shumë i madh, se i bie 12 deputet në gjithë Shqipërinë. Ata e kanë të pamundur të motivojnë, pra i ka goditur partitë e reja në motivimin e tyre, sepse në qoftë se i dyti nuk ka asnjë shans ose e ka shansin 0 për të zgjedhur, ai nuk do motivohet. Pra imagjino në Tiranë që ka 36 kandidatura, një parti e re do ketë vetëm një kandidat përballë të gjithë 36 kandidatura të një partie të madhe siç është ajo e Edi Ramës. Sepse i dyti, i treti deri te 36-it e partia e vogël nuk ka motivim, sepse është i sigurt që çfarëdo që të bëj nuk ka asnjë shans që të zgjidhë deputet. Zoti Islami, faleminderit shumë për bisedën, gjithnjë është kënaqësi t'ju kem në studio. Faleminderit, ndoshta do duaj kohë më gjatë për të shpjeguar më në detaje. Do të kemi mundësi të tjera pa diskutim për t'i dhënë dritë të gjitha detajeve. Kam një mesazh për partitë e reja, duhet të ndërgjegjësohen që gjithë kjo e keqe këtë radhë ka ardhur nga Edi Rama. Prandaj duhet bashkohen për të larguar dhe shporur këtë lloj sekti të Edi Ramës dhe pastaj ka hapësirë për të filluar të menduar për largimin e establishmentit kushdo qoftë ai, dhe ndoshta jo duke pritur edhe 4 vjet, por edhe më shpejt se sa kaq, por duhet larguar kjo e keqja e cila ka marrë peng demokracinë dhe pluralizmin shqiptar. Faleminderit. Faleminderit.